Pushimet morën fund për skuadrat e Superligës së Kosovës në basketbol. Pas ndeshjeve të Superkupës është rradha për të nisur kampionati i ri. Hym brenda me fat kjo pol. Gjithsej 8 ekipe do të synojnë titullin e ligës elitare në vend. Këtë vit klubi Bora do të jetë pjesë e Superligës, ndërsa i Stogu ka rënë në ligën e parë. Ndërkohë Trepça është kampioni aktual i Superligës. Por Mitrovica si duhet të presin ende për startin e kampionatit pasi fillimisht i presin ndeshjet në arenën ndërkombëtare. Edicion i ri do të nisë të shtunën me dy ndeshje. Në Gjakov zhvillohet derbi rajonal mes Vllaznimit dhe Pejës. Ky duel nis në ora 17:15 dhe transmetohet direkt në Klan Kosova. Të dielën zhvillohen dy sfida tjera të gjirës së parë. Bora në shtëpi e pret Golden Eagle Yllin me ndeshjen që fillon në ora 17:15. Ndërkohë në duelin tjetër Proton Cable Prizreni ndeshet me Sigal Prishtinën. Kjo përballje nis në ora 19:00. Edhe këtë edicion të gjitha ndeshjet e Superligës së Kosovës në basketbol do të transmetohen ekskluzivisht në kanalet sportive të platformës Art Motion.